Reagon Kajmaku, kam hyrë dhe dalë si pas qefit në Greqi, nuk më bëni dot babale. Unë se jam arestuar dhe se jam dënuar në Greqi, po kam bërë pun me emër tjetër si gjithë shqiptarët. Po tisha në kërkim, zdo hyja dhe dilja si pas qefit. Prandaj le të hy luli dhe të dalë gazbardi sa të doj duke e rën fyllit në një vrim se rëndësi ka e vërteta. Postimi i ti. Pra postimi i kryebashkiaku të Vorës, Agim Kajmaku. Tellalli i Partisë Demokratike u mor me mua prap sot, po s'ka problem, se e vërteta vonon, po nuk haron. Un pas kam urdhër aresti në Greqi dhe hyka me dilkam sa herë të dua. Ja ku e kam që kam hyrë e kam dalë nga Greqia para se të dilte emri kandidat. E vërteta ime do vërtetohet, siç e kam thënë, po jo nga limoni i shtrydhur i Partisë Demokratike, po nga autoritetet. Un se jam arrestuar dhe se jam dënuar në Greqi, po kam bërë punë me emër tjetër si gjithë shqiptarët. Po tisha në kërkim, s'do hyja dhe dilja si pas qefit. Prandaj le të hy luli dhe le të dalë gaz bardhi sa të doj, duke i rënë fyllit në një vrim, se rëndësi ka e vërteta. E vërteta është me mua dhe unë jam me të vërtetën. Shumë shpejt do gjejmë një babale tjetër se babale mua s'më bëjnë dot.